Ma provo si sente che te dici mica questo, per me provo, sei con la bella, c'è di voi, esci c'è. Jugoshne spranga rruga e butiqeve siç e shikoni drejt përfundimit punimeve. Pra punimet në rrugën e butiqeve janë drejt përfundimit. Këtu po punohet intensivisht dhe tani do t'ju sjellë disa pamje se si duhet rruga. Që kam baruar, pra që është janë vënë kaldrëmat dhe gjithashtu është të lisur edhe me flamur të shak të festës të 28 më tonë. Pra duket rruga këtej që ka përfunduar, pjesa e rrugës e stolisur pra dhe me flamuj.
Pra Kachinga, Ruga e Botticelli. Eu vou chamar-se Calheu Chimir.